Përshëndetje dashur miqtë e Mirëserve tek emisioni pozitiv. Përshëndetje ju dhe si jeni, si ju kam, si kalojnë gjërat, si po shkoni? Wow, po të gjemë dhe veten që kemi super fare këtu tani. Mirëserve tek emisioni pozitiv tek Aventura TV nga hënën premte në orën 8 deri në 10 të mëngjesit. Unë jam Juli. Dhe unë jam Donaldi. Dhe unë jam Qatipi. Dhe këtu kemi Qatipin me Donaldin që janë bashkë prezantuesit tan. Kemi një emision të bukur, me gjëra të bukura, me gjëra interesante. Do fillojmë të flasim që nga fillimi për motin e sotëm, sepse kur erdhi Qatipi në mëngjes, binte shi. Prapë shi. Sa njëri pa fata. 20 dhjetor sot, në Tiranë është 5 gradë Celsius, po të vej deri në 14 Celsius në drekë, edhe pastaj natën do vej 6, 14 në 6 nesër, pas nesër thonë që do bijet pak pika shi. Ca pika shi, po, në Borç për momentin është 3 grad Celsius, mirë mëngjes të gjithëve, edhe do jetë 13 grad deri pak më mrapa, do me thëmë deri ku dujnë, deri në Drek, nesër 14 me 3, pas nesër 12 me 6. Moti në Bilisht do tjetë minus 4 për momentin tani, dhe do vejtë 6 deri 7 grad në Drek. Por s'do ketë deal, deal i do dal nesër, po do jetë 6 me minus 5, minus 5 po grad. Po zotis t'jep të rata shi. Do t'jep temperaturat lërta ose dealin, njërë. Zidhen blit. O t'jep mundjet. Po Bilisht e zonë malora, po është zonë këshu kushor? Prekdetare. Prekdetare. E ka detin afër, sa kilometr vija i rërë? 1000 metra mbi nivel në detit është kështu që... Sa kilometr vija i rërë e ka detin afër? Nuk e di, mund t'a ketë në 100. E ka një që jo më pak, se këtu e në Durrës është 20, jo e ka dikut e në 100 që abesoj. Dikut e në 100 që abesoj. 100 km larkë detit është. Via i rorë, ha? Via i rorë. Në kukës moti është 1 grad, nuk është me minus, ka qenë me minus natë, minus 2, do vej derin 10 grad nga ora 2 drekës, pas taj 4 me minus 2 nesër, 7 me 2 pas nesër, edhe do jetë vetëm plus këte jetu tje. Dhe moti në Kiev, që e pan për moment, në është 4 grad, plus, jo minus, në Kiev, so do jetë 6 me 2, me re, nuk do ketë as një djel dirit, 3 me 1 nesër, edhe pas nesër 2 me minus 1, ka mundësi të bjerë borë. Për ata që janë në Kiev, në bërë një telefonatë, që të thëmi në një... Ta dimi që kësi është koha Kiev. Po, të thëmi qëfar ka ndodhë, qëfar ka këshur. Tani, me që se është data 20 djetor, ora 8:03 minuta e 52 sekonda, do flasim qik për ditëlindjet që ka ndodhur sot, në 98-ën, mysa i ri... Ka lindur ai që kapi topin edhe qylloi Mbappe. Basketbollist? Jo, futbollist. Mbappe. Mbappe. Jo, kur thot Mbappe, thashë vetëm basketbollist, okay. Një lojtar francez i cili ka lindur në Paris, të Francës. Në Paris. Në Paris. Paris. PSG-n, ka luajtur edhe me Monakon, me Sadion. Monakoi atëherë njëherë koç bëri lekë të dunjas, por nuk mirëte dot lekë na biletat, sepse ai te stadiumi që besoj se ja ka vënë emrin e mbretit, se Monakoja është vendi i mbretit, Monegasket. Nuk merrin dot njerëz, nuk shikonin ndeshjet njerëzit, kështu që ishin ca lek më pak edhe s'kishin ç'i bënin. Një aktor tjetër kinez shumë i njohur, Dailan Wang, ka lindur si sot në 1998, prapë në të njëjtën ditë me Kylian Mbappé, njëri në Paris, tjetri ka lindur në Chengdu të Sichuanit. Po, interesante edhe këta që ti dinin. Tani një Jojo është një e njohur, një pop singer, ajo që ka lindur, që ka kënduar Baby It's You, ka lindur si sot para 33 vjetësh në 1990, nuk thuhet moshë grave, por kjo ka lindur në 90-të në shpërndarje. Nuk thuhet moshë grave, po thuhet viti. Kështu që llogaristi çuna. Një gjë që gjeta interesante, një aktor australian që quhet Bob Marley. Bob Marley ka lindur si sot, po. Edhe ka qenë aktor ky tip, ka luajtur te Bellamy Blake The 100 edhe të tjera në Kineton Victoria të Australisë. Domethënë në çësa e ke Marley Trancika, duhet të jesh i famshëm, je destinuar të jesh i famshëm. Direkt, po. Ja do të dyshoj tash certifikatën e lindjes. Një aktor i preferuar imi që është i çuditshëm se luan role dytësore, role kryesore, po i dyti, jo i pari, e kupton? Kryesor të dytit. Është Johan Hill. Po, e kam parë te 21 Jump Street, është shumë i papar. 21 Guns, po. Është, jo, është vërtet i papar, është ai që ka luajtur te Wolf of Wall Street, pak ai shëndoshi pak. E këtën që shikon atë Margot Robbie edhe o jetat edhe ashtu në mes sheshit si bje. Edhe ka lindur sot, ka luajtur këtë e Superbaddy te Moneyball, që është taj film pardje që doja të thoshe që shikon këtë bën atë zgjuarin që ta pëse zbëjmë këtë atë Wolf of Wall Street, ka luajtur në catë tjera, ka luajtur në një me, si që ata jo me kalashe që shesin armë këta, këton drug dealers, dog, war dogs, diçka e tillë. Jo, atë ground, si e ka, jo. E ka marrë dhonë, e di për qirë. Overground, një tillë, po, që i thaj, ka që lekë më bën hasha, shikur e shiste, edhe pastaj i mori lekët, edhe i thaj, qa do tani?
Por ele hashashin e tha për lekët, ç'a lek më, ek më këtej tha. Ashtu i tha në rregull. Një të vajte makina, një ndër kollazhin këtu ti. Ky çe kontrabandisti aty, e ke thënë. Ky çe ka shumë i fortë. Megjithëse falën për Kinën, flasim edhe për Koren. Janë të veriut apo ti? Juk të Koren, të jugut. Tani Koreanët, Korean janë, është aktor korean. Ky ka lindur në Busan, të Koreas jugut. Busani është ai vendi turistik i Koreas jugut, pa keni parasysh. Do flasim një ditë për Koren, që të mësojmë 3 4 5 6 gjëra. Po Koren e jugut di pak, po për tjerë Bartosz Bosacki ka lindur në 1975, është ky lojtar, ka qenë lojtar i Polonisë, ka lindur në Poznań të Polonisë, edhe në njerëz të tjerë nga këta që mund të njohim ne, është një kështu ai që ka bërë Jokerin, edhe filmin Road Trip, Todd Phillips, është regjisor ky tipi, po. Kemi një lloj respekti për regjisorët, ne që merremi me 20 dietor shkruan këtej nga rrjetet tona sociale, të 99-s është arritur marrëveshje që Macau të bëhet pjesë administrative e Kinës. Po, nga Portu. Po, nga jo, Portu. Jo, kësë disha. Portu, lecëm këtu. Portu apo Portu? Okay. Portugali. Po, sepse Macaon e kishin Britanikët, edhe ja dhanë Kinës. Po, ata s'donin të ishin pjesë e Kinës, edhe protestuan, e njërën tjetë si protestuan në Taiwan, e ke parasysh me atë sheshin e kuq që vajtja i tipi e të ndaloj para tanqeve? Po, në një greko-qipriote, ka lindur si sot në Pila të Qipros, një këngëtare, po. Sa imra të çuditshëm ka. Jo, jo, është në Qipro. Po greke në Qipriot. Mirë, është në Qipro. Jo, Qipro e Veriut nuk. Ja, nuk në është në Kosovë, nuk është në Shqipëri. Nuk janë shqiptarë. Jo, jo, Qipro e Veriut është muhabet tjetër, është shteti i pavarur. E mo. Edhe janë turqë. Si kështu, po. Pakic. Pakic, po janë. Anyway, Ana Visi. Është ajo tipja. Që ka lindur si sot, një këngëtare preferuar e Donaldit, apo jo? Po. Në fakt, Ana Visi, okej, më pëlqen Ana Visi, po më shumë pëlqen Pegizina. E, po s'ka lindur sot, pëse s'a lindur sot atë Pegizina? Do e vë notifikim telefon të më vinë datën që do lindur, më vinë në 801. Të më uroni, dhe Pegizinës. Gëzuar Pegizina, që ka kënduar kjo Pegizina? Mazisu. E na Mazimu, asko, lise. Po, edhe lakas, tjera, ka shumë këngë. Po, ka disa këngë vasë. Toksera. Po, anyway, me qenë se folën për këta, për greket, në Greqi ka patur një emision që quhej, si quhej, se mamën si quhej, quhej Mentalist, The Mentalist. Kishte ardhur një huaj, një Izraelit, Yuri Geller, që këshu, që në ata që binë magjie. Këton edhe e bënë emision ata me këtë tipin. Po, bënë emision, edhe që i thoshte don't do it fedhon, që vinin magjistar të vegjël tjerë, më duket me sa mamën të diçka tillë. Ky Yuri Geller është 77 vjeç tipi, ka lindur 1946 në Izrael, në Tel Aviv, edhe njihej për të përthyer ata pirunët. E merrte pirunin, pum, binte pirunin. Ora binte pirunin shesh, kështu, direkt, bam. Iluzionist. Po, iluzionist. Mentalist. Ajo, magjistarës eksiston, po iluzionist. Një emision tërë, bën shumë reklam atëherë për këtë emisionin njërën tjetërën edhe, që thoshte, don't do it fedhon, i thoshte. Një, thot këtu Birzyliku, po, më nëndova se qenë e polonisht me aj shumë hyje, këton se zakonisht të emrat me shumë hyje, me z, me double v, janë zakonisht polak. Anyway, ai tipi ka lindur atëherë. Një tjetër që ka lindur Zanzibar, veç Freddie Mercury që u thash radhën e parë, ka lindur Abdul Razak Gurna. Gurna? Po jo, është shkrimtar ai tipi, edhe është britanike, këton paka shumë si Freddie Mercury, po ka lindur Zanzibar të asaj. Edhe në 2021 mori Nobel për literaturën, për shkrimin, kështu që është i njohur. Pavarësisht se unë jam masakrova emrin që kështu. Po, gjithë lindin në Zanzibar, i shaqos sa del Elon Musk në Zanzibar. Jo, Elon Musk që në Afrikën e Jugut, ka lindur në Afrikën e Jugut. Si në Afrikën e Jugut? Është afrikan ai. Çu habita. Apo më s'është ai? Kylian Mbappé është. Po se ka europian? Ai afrikan? Kurse Elon Musk është afrikan. Është afrikan-amerikan që i thon tani, afrikan-amerikan. Afroamerikan. Ka lindur në Afrikë dhe jeton në Amerikë. Po gjithë personat thashmë vetë gjithë personat famshëm Zanzibar, bukur, hajt, s'ka thënë vetëm Elon Musk mungon aty. Kur thu ti? Kur thu ti? Edhe Bill Gates. Edhe Bill Gates ku ka lindur? Zanzibar. Jo, Elon Musk ka lindur atë në Afrikën e Jugut. Babai i tij ka patur miniera diamanti.
Ka patur minera diamanti dhe ka qenë miliarder. Po s'do mend se kur u bë ky kaq që e shpiku direkt SpaceX-in kështu bam bam. Nuk e shpiku, ky e bleu në fakt. E bleu X-in. Po po po. Kur u bë kaq shpik miliarder i parë në botë ky me sekonda, kështu edhe në këtë moshë të re, ndërkohë që njerëzit punojnë në cilitën edhe nuk i arrin edhe 200 vjet të jetojnë prapë. Po nuk i arrin dot sepse ti ti je i papar, i papar mund ta 1000 fishosh pasurinë tënde. Mund të bësh milioner, po na milioner, miliarder ka rradh akoma. Do të thonë babai ti që miliarder sidoqoftë anyway, kishte disa miniera në disa miniera në Afrikën e Jugut, që janë nga ata njerëzit e pasur të Afrikës Jugut, që janë nga ana tjetër e apartheidit, edhe gjërat që janë bërë në Afrikën e Jugut që i ndan me lagje, thoshin këtej të zinj, këtej të bardhë dhe nuk futesh dot në mes, nuk del ti dot ai. Siç nuk del dot tani ku do, te kodra diellit, kështu kemi edhe në apartheidin tonë. Jo. Mund të dalësh kushta si të lëndë. Ore, nuk po themi që thjesht habitam në një vend që ka shumë persona të njohur. Edhe thjesht është manice, se pjesa më e madhe kot, se po marr mentalitetin e vjetër të fanshit të ketë nga New Yorku, nga California, nga, domthon, më thoshte edhe pak më të lartë, ku thu nga California. California. Dëgjova edhe mos se konversova. Anyway, për shembull ato Kardashians janë në Armeni, a do të them. I kufare nga trutë kokës. Jo, e disha. Jo. E disha. Në Moskë nga Afrika Kardashians në Armeni apo. Jo, e disha për kurse Mbappé është në Francë. Kalin Mbappé. Kardashian do dukin që janë nga Armenia. Po kanë shumë çime. Po përgjithsisht armenët i mbarojnë e kanë ndjemrin me Jan. Me Jan po. Në fund. Të Kartarian, Kartarian. Kartarian, Starian. Po po me Jan, me Jan, me Jan. Ora të edhe ose me Jan. Thjesht një herë disa do një disa kur vajta në Armenia nëse ndonjë në 3 javë gati një muaj po prisi aradhën për të vajtur në Iran edhe kërcitën ca revolucionin në Iran andaj u prenë internetin ata qeveris un hodha në një forum nga ato të internetit thash do vi në Iran thash çfarë mund të bëj ku mund të rrim dërguan 20 veta hajdete mua kisha bër hartën ku mund të veja nga njeriu në njeri për të ndonjë falas një muaj rresht thash do më lejohe një muaj në Iran nga dila në Pakistan ndaj më thanë mos ik Pakistan se do të arrestojnë njërën tjetër po unë doja të veja në Iran edhe pastaj në Pakistan dile nga ana tjetër dhe nuk veta se prenë internetin 15 ditë edhe studionin më gjallë jo gjallë po studionin fare e kupton zhduk çeto më thanë studionin fare ndërkohë Irani sa mori veç do vinte juli prej internetit ka mundsi të ngjet prerë vetëm ojta jo po e pashun se pyeta edhe thanë që kanë prerë internetin në Iran se ata e kishin kufi e kupton si presim internetin Maqedoni këtu të bëhet nami atë brenda do e dinim. Do kishim dhe në Korenë e Veriut afër tu. Anyway, ai që ka krijuar Miami Vice edhe Law and Order, ka lindur si sot 1936, ai quhet Dick Wolf. Ja? Sillur i mirë. Ja? Tap kjo. Ora, ja, si jo. Kish lindur para sa ditësh kjo. Tjetër kjo. Ja, jo. Dick Wolf është... Juli, ka fëmi. Po shtë ka emrin mo? Për të habitur, gjdo ditë lind një Wolf Theory. Një Wolf Theory. Dgjoj, Loro Order që shumë si serial, po out kështu regjizorin ose krijuesin nuk e kishte ditë ndonjëherë. Okay, Loro Order, creator thotë emër interesant ky Dick Wolf si, për tu. Si pyetësi e ka gjatë tash në TikTok. Si e ka gjatë? Është. Ka vetëm shkurt. Shkurt, nuk e di cili qytet. Korça ka tigrin e Korçës. Tigrin e Korçës. Kush kujt i mungon ujku nga qytetet le ta përdori këtë Dick Wolfin. Pa, thonë këtu që Kardashian u bën të famshëm nga babai. Okej, okay, u bën miliarder atje, po tani që të ishe ti avokati i O.J. Simpson që ka qenë NBA player vrasës njërën tjetrën, duhet ishe milioner që atëre, kështu që këta kanë lindur në miliona. Mos të bëjmë sikur i morën milionat vetëm kur u bë kjo avokat. Le të themi që famën ajo e ka marrë me diçka tjetër, po se themi tot. Ore, kanë qenë miliarder këta, leç ka marrë famën, se famën dhe Paris Hilton i mbase e mori ashtu, po ka qenë vajzë Hiltonit, e kupton? Leç bëri pastaj njërën tjetrën, se morën famat i kishin marrë ata. E, mirë. Domethënë kur themi ne të famshëm që bëm Big Break-un i kishin bërë plot break ata, e kupton? Fama me famën ka shumë ndryshim, ndryshe ti je i famshëm në lagje, ndryshe në shtet, ndryshe në tërë botën, edhe ndryshe ti je 10 fish i famshëm tërë botën, e kupton? Na i bën skandale njërën tjetrën, vajti tjetrën me copë mishin kokë që dilte vërdat. E mani mën? Yes, nuk kujtohet. Se mani mën Lady Gaga. A Lady Gaga, po thoi Lady Gaga no lad, copë mishin kokë thotë. Po tjetra thash tash njëra. Fustano burr, gjitha. E fustan e tëra më me mish. Me mish. Anyway, fantazie. Në fantazia tyre, jo fantazia tonë, ne vojmë në fantazia, do të këshim dalë me copë mishi. Fantazia me nxerve. Se s'dalim nesër ne të me copë mishi. Specifiko, vlasë të me copë mishi. E para jo në dukata. E para shtrejtuar mishi. Shtrejtuar mishi, ka vajtur kilja, sigur të blesh mish, ku di unë, mish alini, jo mish. Do e heqë, të tëra do bëjmë dhe unë i njohër u papuna. Do bëjmë i njohër u papuna. Do bëjmë si Kim Kardashian. Qa brjau, do bëjmë dhe unë.
Jo, nuk të këshilloj. Të bëjmë si Lady Gaga. Shikoj, mbase në botë bëhen të famshëm, po nuk është të bëhen të famshëm nga një gest apo nga diçka që veshin apo kuta di nga një sjellje. Dhe domethënë bën atë dhe u bën atë moment të famshëm. Ata janë të famshëm, domethënë super famshëm. Janë super famshëm. Edhe amplifikojnë me 20%. Dhe, okay, kanë një menaxher, kanë një stilist, kanë diçka që ka është për ta thyer pak, domethënë atë. Jo, jo, të pasurit kanë një menaxher, një stilist, kurse të famshmit kanë një agjenci stilistësh, okay, një agjenci menaxherësh, një agjenci PR, okay, okay, një agjenci HR, një agjenci marketing. Mora all Holland, domethënë, nuk e mora trash. Ne të maruarit mund të kemi një stilist. Pullover, kashmir. Nuk e kanë problem, ndërsa ta bësh atë gjë në Shqipëri, domethënë që në momentin e parë që e bën, okay, u bëre famshëm, u bëre viral, u bëre meme, u bëre, po thjesht duhet dish ta mbash pastaj. Po jo, për ta mbajtur është shumë e vështirë. Nuk mbahet. Fama nuk mbahet. Ta dini nga çatipi që doli në televizor e bëi famshëm, edhe fama mbahet. Është vështirë, është vështirë. Duhet agjencia. Edhe agjencia duhet të fitojnë aty më shumë se ç'fiton ti në agjencia që të të mbaj. Normale, ndërsa Shqipëri duan filma të fut në për kështu, në u. Ndërsa Shqipëri duan që të bëjnë, okay, jam i famshëm, mund tash të bëj miliardat. Opa, opa, miliardë. Tani një tip që quhet Bonnie Prince Charlie. Tipe apo tip? Bonnie Prince Charlie. Prince Pëlqika që është neutral. Pretendues për fronin anglez. E bëri atë rebelionin e Jacobitit. Ka lindur në, ta them ose ta them ku ka lindur, mos të them në Palazzo Muti në Rom. Unë nuk e them, po tani. Interesante, ose ç'të keq që ka atje. Shikoje. Ja, shikoje vet. Se mos thua se është dy. Jo, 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 ta ja ta futu tani në televizor, ja, ju që keni në televizor. Ja, ja. Ja, ja, ku e kështu. Sa bugë. Me një të, jo me dy, si ajo Ornella. Êshtë hapur 1624. Kështu dhe sa parcela ajo banes. Matia De Rosi, po, Palazzo Moti, thot. Officially, Palazzo Moti. O, shko se më se ka Moti. Moti, Moti. M-U-T-I. Jo dhe jo dhe. E jo dhe jo, ljere farë. Në piazza dei Santi Apostoli në Rom, i bërë në 1624. Bash me komshin Palazzo Muti Papacurri. Shikoje se nuk e nje. Prit. Ja, ja, ku e ke Palazzo Muti Papacurri. E kam seriosisht, ti me nëse talem unë, ja. Bëni një kompleks të matë që mos ta themi si quhet. Mos, kafmi. Po tani që të bërë. Lërë. Anyway, ku e lamë më abetin? Ta tje në Lindja, mbaroja jo Lindja. Lindja e vdi që aji po... 1720 në Lindja, ki? Edhe pas taj në këtatë hertë, 1537 në ka lindur Johnny III, mreti i Suedis. Në 1568. E dini që Suedia ka që mretëri një rëndjetë ka bërnami? Po. Monarki, po. Well, mbretëria monarki është ose oligarki në... Po pra kishtë monarki? Po, monarki është ajo, monarki, s'kemi qaj bëjmë. Anyway, në... Këto ishin lindjet edhe vdekjet gjërat që kanë ndodhur. Në gjërat e tjera që kanë ndodhur, me që se folim për... për Lady Gaga. Lady Gaga, si sot në 2017, hodhi firmën të MGM Park Theater në Las Vegas, që të këndon të atje. Këton, i thonë rezidenciale, i thonë kur këndon për shumull ajo... Si e theti, ku shehe e preferuar ajo të greke? Pegizina. Pegizina, për shumë, hetë firmen që këtë dimër do luaj të X lokal, që do të premte, ose që do të premte të stunë, që e të rezidente atje. Sa e thënë 75 milion, që të luaj të, nuk e di përsa ko, për të luaj të MGM Park Theater në Las Vegas. Asa e thënë, do marrësh për shumë 1000 euro në ditë të zëmë, edhe të luash, po do luash vetëm këtu ekskluzivisht, të vajnë të premte të stunë të zëmë, edhe është 6 orë, nga të cilat do luash një orë ti, një orë njëri që hap, një orë njëri që e mbyll, një tjetër, një kështu, një ashtu, do dalësh her pasere, bla bla bla, edhe këtë në gjitha këto pjesët. Edhe kështu funksionojë rezidenca. Në Shqipëri nuk ka rezidenca zakonisht, po ka vendet preferuare që venë. Për shumë grupi X, vetet e X bar, edhe luan zakonisht të premteve, po jo gjithmonë në këton të premteve atjet, shtu në mund luan një tjetër, se nuk i majnë do të najë shumë leksa që shiko të luash vetëm këtu ti edhe të bëhet nami. Ti esh ekskluziv vetëm te ky klub. Interesante. Tem në ditës? Jo, s'kemi tem ditës. S'kemi tem ditës. Po kemi tem ditës. Po atë të djeshme, në një koment? Nga të djeshme? Nuk e din që se në kanë shkruajtur komente në ditën e djeshme. Tani tema po të doni ju, mund të bëjmë disa tema, po
Po, nuk e di po do mbaj për temën. Një sekond, derisa të vemi te tema, mund ta diskutojmë pjesën e dytë, që ta fillojmë edhe ta diskutojmë. Në 2009, Barack Obama si sot bëri vaksinën ndaj gripit të derrave. Ka një fotografi në 2009. Si doli atëra i gripit derit, më valla, se ç'a ishte gripi derit. Sa do të mishin e derit, pulave. Se ç'a dalin ça viroza, domethënë që ka qenë lule për vegetarianë. Dërshekuj nuk janë dëgjuar dhe nuk kanë ekzistuar. Vetëm në nga 2000 e deri në 2024, sa erdhi 2024. Ku ka qenë lopa çmendur? Vetëm janë shpikur viroza, domethënë për 24 vjet vetëm viroza janë shpikur. Asgjë tjetër s'është bërë, domethënë teknologjia ka avancuar më shumë në për virusa sesa në për gjëra të tjera. Në 2007 në histori, portreti i Susan Blush në 1904 që ka shkruar, që ka vizatuar Picasso. Ta Picasso që ai tipi me kapelet strëmër, keni parë sysh spanjolli piktori, e vodhën. Si e vodhën? E vodhën, e vodhën në. E shitën për skrap. Kur e shuan në San Paulo Muzeun e Artit, në San Paulo të Brazilit, vajtën e vodhën. São Paulo apo San Paulo? Është shkruar se A me kështu edhe O. Kur sa jam bëj São Paulo. Okay. San Paulo. O sa shitën atë. Edhe e vodhën. Domethënë e kishin këtu në Europë njërën tjetër mirë e bukur. Sa e quanë në Brazil? Welcome to Brazil. Welcome direkte me qeni këtu të São Paulo. Pyetje për çatipin. Ku ndryshon São Paulo ose San Paulo me shumë palin? Nga shkronja S-A-U-N. Pa, e drejte. Edhe ka fonetik. Nga mënyra se si e thua. Kam përshtypjen që shumë pali është një vënd këtu. Në Mosgabon. Duhet këtë. Po, ka duhet këtë disa jo. Sa i njohur paska qen ky pali. O pali. Ka bërë gjëra të shenjta. Po. Është e vërtet që do janë të njohur, ka disa njerëz që janë më të njohur se të tjerë. Shoku im pali. Ka qenë i famshëm që hy. Ka qenë i famshëm që hy them. Po ka qenë ky tip i ka qenë vërtet i famshëm se ka bërë gjëra të çuditshme. Anyway, ke katedrala këtu në Tiranë quhet Shëmpali. Është katedrala Shëmpali. Pa, si bie gjopa? Ka një rruga Shëmpali ke në Durrës për shembull, dhe ka disa vende të tjera që quhen Shëmpali në përta. Gangs of New York, një film e Leonardo DiCaprio edhe Cameron Diaz, ka lanë si sot, ka dalë si sot në 2002 mbrapa. Ballon d'Or në 1994, kush e mori? Ballon d'Or në 1994. Po. Po e gjetët? Let me guess. Po e gjetët? Keni kafe kush? Është holandez? Jo. Si ora si? Edhe shtetin po duash ti gjëja. Është holandez? Ha. Kam kështu përshtypjen që ishte Rutgulit. Jo. A zon pastën? Kush e mori në 94 në Ballon d'Or? Okej, ma thua shtetin ta gjej direkt në sekond. Jo, s'ta them shtetin. Finlandez? Jo. Irlandez, më ke parë irlandez. Finlandez as irlandez. Okej, Michel Platini? Jo. Jo. Spanjoll? Jo. O, drejt. Jo. Ronaldo? Jo. Ronaldo e mori në 97. Jo, në 94 kush e mori? Jo. Jo. Po prito. Prito valla. Kush e mori? Ai jo. Kush e mori Ballon d'Or? Julin Çatipi. Pam. Tani direkt. Prito re tash. Kush ka çka ka fituar? Në 94 ka fituar botërorin. Le kush e ka fituar? Kush e mori? Po jo, mos un po pe llogarit. Bëjti, ha. Mos ka fituar Roberto Baggio? Jo, dolin vend dytë. Dolin vend dytë. Atëherë ka marr brazilian, nëse ka dalë Roberto Baggio vend dytë, ka marrë një brazilian pasi Brazili fitoi. Jo. Jo. Po si jo? Po prito valla. Me jetë madhe. Jo, jo të marrë. Jo. Jean Dan Gol, si bie? Jo. Charles de Gol? Jo. Fillom. Po e prit në 94. Në 94 më. Po. Ç'është ky më mos e dim në 94. Në 94 ka marrë botërorin Brazili. I don't care. Kush mori Ballon d'Or? Championsin në mos qofsha i gavuar ka marrë Milani. Champions League-in. Do të thënë nga këto dy ekipe do ketë dalë, nga Milani, nga Brazili. Jo. Si jo, nga asnjëri? Jo. Evo. Prit olla, jo. Në vend të dytë që Roberto Baggio i Juventusit, në vend të tretë Paolo Maldini i Milanit. Në pra i bjetë jetë brazilian. Jo, po jo pra jo. Kush e ka marrë Ballon d'Or në 1994? A, edhe shtetin gjeni jeni mirë, ka italian të jo. Mori qita dhe Evropës. Vetëm gjeni gjinin, burë tje, okej. Okej, është burë. është burë, është pejme. Se khatrëm, që është këmë mua betë më dhe shumë e që ditë shme kja. Ma thua e shtetin të gjithë direkt të kur. Ma thua e shtetin. Me shtje e shumë. Jo, së të them shtetin. Së të gjithë direkt. Nuk që italian, jo. Okej, okay, së që italian, brazilian nuk që. As italian, as brazilian.
Në vend të dy që kanë qenë në finale të atij botërori. Mos shikon atë se e gjetë njëri, e thau. Mos shikon atë se e gjetë. Jo, e thau të them. Oho, Stoichkov. Stoichkov. Bulgari. Nga Bulgaria. Ashtu vajtur mendja në një. De hiç vare suvente. E tha Bulgarinë. Ashtu vajtur. Stoichkov, Hristo Stoichkov i Barcelonës nga Bulgaria. Si ka mundësi që ka marr Stoichkov topin art kur Barcelona ka humbur finalen 4-0. Edhe ju thoni vetëm Berbatovi, Berbatovi, Berbatovi. Jo, s'u shkoj me një konkret. Ballon d'Or. Në rregull nga mua. Pse Berbatovi ka qenë i mirë? Pse s'ka qenë i mirë? Ço thua ti? Berbatovi si ta them mund të marr një shembull, shembull me futbollistët si Koreani, si Galeshi ka qenë. Jore. Oj, jore. Si Koreani, So Ming, çakaj ti. Jo, do ça po thua. Ai shumë i mirë. Ço thua ti? Po mos e krahaso Berbatovin me Heung Min-sun, çakaj që lot me të dhënë më sot. Heung Min-sun, po, ashtu ka. Se mos bëj krahasim kështu. Berbatovi ka qenë thjesht një nënç, ka qenë një nënç që luante në një nga ekipet më të mira të momentit. Përfundimisht ti s'din futbolli. Jo. Le, maroj. Po them ka qenë fiksi ti Galeshi futboll. Ba. Anyway, nuk do të debatojmë tani për futboll, të sjemi okay. Për këto gjëra. Anyway, në 1983-shin Arafati me 40 njerëz që e mbronin iku nga Lebanoni, se po e shkënan doni ta hiqnin këto në Berbatovi kanë qenë super ton njerëzit, e shikon? Ka qenë super Berbatovi. Se cili ka mendimin e vet? Është normale, mendimin e vet. Faktet janë fakte. Por thash ti mos e krahaso, domethënë me 74-ën ka dal albumi Dark Horse nga George Harrison, që ka qenë pjesë e The Beatles, po keni parasysh. Godfather Part 2, pjesa e dytë ka dal në 74. Më duket në këtë datë ka dal Rocky Balboa. Kur? Si dje? 2. Jo, parën, që ka qenë. Parën, ah, nuk e di, nuk e di. Ma kemi vajtë ato. Edhe, anyway, këta janë gjërat kryesore që kanë ndodhur si sot. Njëherë e kohë këta kanë lindur, Elvis Presley mori atë letrën që do vente në do vente të bëj ushtar edhe qanin gra ato, po do vej kjoj jo, na i ku djali, po pse do vej Elvis i, keni gjuar muzikën Elvis Presley? Si u duket të vërtetën? Domthon për atë u vete shpejnë Elvis Presley mor lirë e sti të shumë i bukur domthon. Ka shkuar shumë. Jo, e di qam i shprehem kujton nga Elvis Presley dhe Elvis ka lën shtëpin, nuk e di si e ka të. Elvis has left the building. Diçka e tillë, që është shpesh shumë ikonike, por nuk e di pse. Muzika e ka shumë të bukur. Në 55-ën Cardiff u bë kryeqyteti i Walesit. Muzika e ka të bukur, a vazhdo? Ne ka fantastike. Është një nga artistët që s'ka për të rikthyer, domethënë, jo, domethënë nuk do ketë të dytë si ai. Nuk do të ketë do të kur të dytë si. Do dalun dhe avë emrin këllamet Elvis Presley. Okej, veri emrin për talentin se do ta ketë, nuk mendoj se do ta ketë në një si ai. Shumë unik, shumë i veçantë në rrymën e vet. Si sot në 24-ën Hitler i doli nga burgu. What? Bëri 9 muaj nga këto 5 vjet. Po, e futën në burg ata edhe në burg e shkruajti këtë libër. Berisha. Jo, në burg e shkruajti këtë libër në Mein Kampf. Ka shkruar librin para se të bësh diktator apo pasi u bë diktator? 10-15 vjet para se të bëj diktator. Para se të bëj. Ai ka qenë në shkollën e jo, nuk ka qenë në shkollën e artit, në shkollën e artit. Në 1925 ne botojmë duket, kështu që 24 që janë burg ai bën sens. Që thoshte nga vin problemet njëri dhe një libër i shkruar keq, themi vërtet me shumë urrëtie. Nuk e di po e kanë lexuar. Me mendimin e vet mendoj. Jo, Mein Kampf, jo. Dëshirën e kam ta lexoj, po them mos marr në negativitet që filloj të ashtu botë në ndryshë. Jo, ik re, uf, ndryshë. Duhet lezush nga tër librat që të ashtu, jo të ndikohesh e këtan, mas të ndikohesh. Po, plus problemi, sepse librat kanë atë gjënë, nështë si punë e filmit, që të thitha tje brënda dhe pastaj të ndryshon të tër edhe pastaj ti s'lexon librat e tjerë. Në nga ana tjetër e monedës. Po ta kalosh për shkakun një nga librat që shikon pikpamje ndryshe nga koha e luftës, është Ditari Ana Frankut. Ai shikon pikpamje ndryshe dhe ai është një nga ata libra që të po e lexove domethënë më shumë. Jo, mendje, po them fillon të ndryshon botë kuptimin. Po, është shumë i edituar ai Ditari Ana Frank. Ka dalë një version që joja është më i miri, po s'është i miri, është i gjithë i edituar. Po, jo, edituar, po fakti është që po tregon si thua frikën, si ka qenë lufta, si domethënë çifti. Është para lufta i libri. Para lufta unë e di që ka qenë. Jo, është gjatë. Ditari Ana Frank është gjatë luftës. Ana Frank unë jo, po. Ana Frank unë po flas për Ditari Ana Frank. 24, po. Në 1917-ën, këta sovjetët të Lenini me shok krijuan Çeka, një forcë sekrete sovjete në 1917, që është ajo që u bë më mrapa KGB, po, parasysh. Si janë në Amerikës, për shkak. Po, e bën këta Çekën atëherë që se në 1917-ën mbaroi perandoria
ruse, edhe u bë bashkimi sovjetik. Do atëherë filloi komunizmi atëherë. Që atëherë ekziston akoma Çeka është bërë KGB, KGB do bëhet ku di unë diska më ndryshe. Tash që do i më tre shkruaj ajo gjë ja di, jo më the. Edhe unë të thash, po ato tre shkruaj duhet të kenë shumë kuptim. Po pse çka ka KGB-ja? Nuk e di KGB-s cia e ka, po ja se shojmë tash se si. Do të thonë çfarë më thën KGB? KGB. Mos u shkoni mendje për tërse. Një sekond çuna se po troket dera. Komiteti për sigurinë e shtetit, ne i themi KGB, ndërkohë ajo është CSS. CSS? The Committee of State Security. Po, një sekond se po bie dera. Ose po trokasin këtë disa. Ja, po hapi çikun dera, më thoni ju. Shkojmë vrap për një break të shkurtër edhe kthehemi për 3 minuta. Okay?